Good morning, everyone. Thank you for being here. Të nderuar kryeministër, të nderuar ambasador, të nderuar pjesëmarrës, është një kënaqësi e veçantë të shoh në këtë sallë një pjesëmarrë kaq të çmuar, me partner të rëndësishëm, bashkëpunëtor, të hershëm dhe të ardhshëm. Të gjithë lider në sektorin energjetik nga SBA, Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor më gjerë. Konferenca e sotme zhvillohet në një moment kritik për situatën energjetike në të gjithë botën, ku kriza ndërkombëtare nuk ka kursyer pothuajse asnjë shtet, të zhvilluar apo më pak të zhvilluar. Mbështetja në burime të përqendruara midis ekonomive kryesore ndikoi qartë tregjet globale duke evidentuar dobësitë e gjendjes dhe skemës aktuale të zinxhirit të furnizimit me energji. Nga ana tjetër, sfidat klimatike dhe kuadri i ri regulatori dekarbonizimit të BE-s kërkojnë përshpejtim të tranzicionit energjetik, duke hequr dorë nga prodhimi i energjisë me anë të lëndëve fosile. E megjithatë, kemi qenë dëshmitar se si themelet e këtyre angazhimeve janë lëkundur nga tërmeti i krizës, e cila e riktheu vëmendjen e gjithë vendimmarrësve në dilemën midis tranzicionit të gjelbër apo sigurisë së energjisë. Qeveria shqiptare ko përpara se sa të shfaqet kjo krizë energjetike ndërkombëtare e ka rënduar sigurinë energjetike si një prioritet për vendin tonë. Kemi nisur me parqet e mëdha fotovoltaike të diversifikojmë portofolin e prodhimit energjetik në Republikën e Shqipërisë. Dhe tashmë jemi në një fazë ndërtimi të dy parqeve më të mëdha ndoshta për Ballkanin, që janë parku i Karavastas dhe ai i Spitalës, që pëndërtohen nga kompania franceze Voltalia. Skavica, një ndër nësitar, hidrocentrali i 4 i Karskadës, por ndryshe i njohur si regulatori dhe depozita më e madhe energjetike në vënd, ka nisur nga ndërtime. Me një partner shumë të çmuar, me kompaninë amerikane Bechtel, ne tashmë po bëjmë realitet një nga ëndrat më të mëdha energjetike shqiptare. Teci i Vlorës, i cili më shumë se një aset ka qenë një barë për buxhetin e shtetit, pasi edhe pse u ndërtua, nuk u ndez asnjë ditë për shkak të një problemi teknik, por qeveria shqiptare vazhdoi ndër vite që të paguante një kredi. Sot është një projekt i mirëfillt, një projekt i cili ekziston atje për rjetësimin e tij. Me partnerët tante Exxon Mobil dhe Accelerate Energy, të cilët kanë vërtetuar angazhimin e tyre të plot dhe serios në këto dy vitet e fundit. Porti i Lundrushëm në gjirin e Vlorës, që do të furnizoj tecin dhe do të shëndroj Shqipërinë në një hub rajonal të shpërndarjes të gazit të lëngshëm në shkallë të vogël, ka qenë vizioni fillestar që kemi patur për këtë projekt të integruar. Megjithatë, ambicia jonë për të kthyer vendin një aktor dhe faktor të sektorit energjetik në rajon, arriti të ridimensionoj krejtësisht këtë projekt duke hapur horizonte të reja dhe duke krijuar hapësira për bashkëpunim, të cilat ne jemi mbledhur këtu sot për të diskutuar dhe për të bërë një analizë. Zhvillimet e fundit gjeopolitike kanë evidentuar dobësitë në peizazhin energjetik aktual. Varësia nga gazi rus ka lënë të ekspozuar mjaft vendet e rajonit dhe të Europës, duke kërcënuar kështu sigurinë e tyre energjetike. Projekti ynë, ku një nga komponentët kryesor është lidhja e gazsjellësit TAP me portin e Lëndrushëm LNG në Vlorë, nëpërmjet tubacionit Fier Vlor, ka tërhequr jo pa shkak vëmendjen e aktorëve më të mëdhej të sektorit të gazit, të cilët ndodhen këtu në këtë sallë. Deri para pak kohësh, koncepti i injektimit të gazit të lëngshëm nga Vlora në TAP do të ishte pritur me shumë skepticizëm. Por sot, për shkak të pasojave të krizës energjetike, ky koncept është jo vetëm i mundur dhe i zbatueshëm, por ndoshta edhe aspekti më interesant dhe njëkohësisht çelësi fitues i këtij projekti. Duke shfrytzuar pozicionin gjeopolitik të Shqipërisë, vizionet dhe strategjit e qeverisë për zhvillimin e sektorit, si dhe partneritetet e kultivuara ndër vite, ne sot jemi të aftë të korim frutet e punës tonë, duke zhvilluar një projekt që do transformoj pozitën tonë dhe do të pozicionoj vendin tonë si qendër jo vetëm të furnizimit me gaz, por çka është më e rëndësishmja si një kontributor në sigurinë energjetike të rajonit, e pse jo dhe gjithë Europës. Ne jemi të ndërgjegjshëm se projektet e mëdha, ato vërtet që kanë impakt të drejtë për drejtë dhe të pakundërshtueshëm, nuk realizohen vetëm.
Duhem partner serios dhe të besuar, që ndajnë të njëjtat prioritete dhe shohin nëpërmjet të njëjtës lente optike, ashtu si dhe na. Ne jemi me fat që kemi mundur të gjejmë partner të tillë si ExxonMobil, Accelerate Energy, TAP, Voltalia, Eni, Shell, të cilët jo vetëm që janë nga bashkëpunëtorët tanë më të ngushtë, por janë dëshmi se qeveria Rama ka rikthyer besimin e investitorëve, se Shqipëria është një vend i vogël, por me potenciale të mëdha. Por mbi të gjitha ka vërtetuar se qeveria shqiptare ka arritur të ndërtojë një klim biznesi, tërheqëse, por dhe transparente, për të përthithur investime që ndikojnë në zhvillimin dhe rritjen ekonomike të vendit. Unë jam besim plot se kjo konferencë sotme do të na shërbejë të gjithëve në mënyrë reciproke për të forcuar piketat e zhvillimit të projekteve konkrete në funksion të qëllimit për një treg të qëndrueshëm dhe siguritë plot energjetike. Unë e kam nisur këtë rrugëtim diku në vitin 2019, pasi kisha pak muaj në këtë detyrë, por me një partner shumë të fuqishme në krah, me ambasadoren Kim. Kemi nisur bashkë këtë projekt dhe në ato kohët e para kur uleshim në Tryeza, na dukej sikur do ishte diçka shumë e largët. Shpeshherë na duhet që t'i shpjegojmë publikut që një projekt sa më i rëndësishëm të jetë, aq më shumë e gjatë është koha e inkubimit, koha e dizenjimit për ta bërë atë sa më serioz dhe për ta bërë të prekshëm më pas. Kështu që kanë kaluar më shumë se 2 vite e gjysmë, por sot ne flasim mbi terma konkret, sot kemi partner konkret dhe unë dua ta falenderoj shumë Jurin nga zemra që kemi bërë këtë rrugëtim bashkë dhe kemi pasur mundësi që këtë projekt, pra projektin e termocentralit të Vlorës, ta kthejmë në një projekt të integruar dhe nga një projekt lokal për vendin në një projekt rajonal, i cili do të sjellë benefite për ne të gjithë. Do desha t'i t'jaleja fjallën ambasadores Kim për të thënë dhe ajo pjesën si e ka përjetuar të gjithë.